Vllaznia pas shumë daljesh në merkato tani po punon për të gjetur zëvendësuesit. Në radarën e Shkodranëve ka rënë Viktor Mudrac, I cili është moldav. Qendrëmbrojtësi ishte titular në sfidën që luajtën në Albania ndaj Shqipërisë dhe duket se paraqitja e tij ka bërë për vete drejtuesit kuqeblu. 28 vjeçari shikohet nga Shkodranët si një lojtar kyç për formacionin e Migen me Mellit, pasi reparti për Pavijës ka boshllëçe pas largimeve të disa prej titularëve të sezonit të kaluar. Sipas burimeve bëhet e ditur se palët pritet të arrijë një marrëveshje mes tyre dhe Mudrac të transferohet në Shkodër. Ndërkohë, një ditë më parë është bërë e ditur se klubi Shkodran ka arritur marrëveshjen me Korabin për portierin Jurgen Mehidri. Performancat e mira të 25 vjeçarit këtë sezon I ka bindur drejtuesit të afrojnë atë në Shkodër. Portieri Gjeru Kastrit ka qenë pjesë e Korabit që nga sezoni 2021, por kjo nuk është aventura ti e parë me Dibranët, pasi ai gjithashtu ka luajtur edhe sezonin 2018-2019.